por jam gati, sepse di që edhe ju jeni gati. Jemi live sa shora tani, Migi? 9:17 minuta dhe jashtë është temperatura minus 6, paktën këtu ku jemi në TV Klan, dhe unë jam gati, sepse ju jeni gati për shorteun e masë Big Market! Mjaft! Po mjaft! Goca si jeni mirë? E shikone dhe gocat kanë veshur gjupa. S'vishit do të një gjemë këshu ju? Që se jemi dhe live. Okej, jemi gati për të edhe shortelën dhe për të shpalur fituesit që janë ata që do marrin edhe dy makina me kilometraj zero. Por nuk mund t'a bëdo të vetëm, sepse duhet ftoj gjysmën e imazhit të Big Market dhe gjysmën time më të mirë. Do ftoj vajzën më të bukur të planetit. Sonja Zotrinj prisni Amarda Toska në klapa mamaqi! Okay. Mbroma, mi mbroma miq, vitëm barë të gjithë shqiptarve, mi mbroma edhe të gjithë përfaqësuesve të Big Market. Do të prezantojmë shumë shpejt, Mirje? Ndregu? Simle. Quni mirë? Mirë. Shumë mirë. Atëhere, do të prezentojmë pa më përkohë përfaqësuesit e Big Market. Na nderon sot zoti Robert Hoxha, Mimoza Rada, Erald Bakiu, vjen gjithashtu noterja, Elira Tusha. Dhe... Gjithashtu kemi tjetër përfaqësues nga Big Market, është Xhenisa Shehu, dhe... Kemi dhe zonjën Eralda Qatollari, është autoriteti mbikëqyrjes së lojërave të fatit, knajsi që kemi këtu sot. Unë në fakt më duhet ta them Ermal, kam një knajsi të dyfishte, vetëm se këtë shorte hedhim këtu sonte në xing me Ermalin, por edhe pse për dedikatën vit dora ime së bashku me dorën tënde, ka bërë të lumtur shumë shqiptar me çmimin fantastike që dhuron Big Market çdo fillim viti dhe sot gjithashtu jemi në pritje për të bërë lumtur shumë të tjerë. Dora jonë do të zgjidhë disa nga janë plot 25 çmime të mëdha këto. Për klientët e Besnik, për klientët e Big Market Besnik dhe të rinj, pse jo? Dhe unë ju uroj që në këtë vit të gjithë aksionerëve përfaqësuesve të shtojnë sa më shumë klientë dhe marketet e tyre. Atëherë, jemi gati ne të shpallim fituesit, po si ishte ky viti 2016, Robert? Mirëmbrëma Armal. Mirëmbrëma. Përshëndetje të gjithëve. Ja ku jemi në shorteun e fund vitit. Unë duhet thoja diçka për vitin që lan pas, ishte një vit shumë i suksesshëm. Ne hapëm 12 supermarkete, 3 hipermarkete, hapëm magazinin tonë të re, 5.000 metra katror, që është ndërmarja jo në importeve, Tirana Cash & Carry, dhe ajo ka shtuar në dieshëm një gamë të madhe të produkteve në Big Market, me brendet ndërkomtare. Dua të them që viti sa po hyri, ka plot të reja në Big Market, neve do jemi prezent shumë shpejt në Korçë, në Kruj, do kemi pika të reja në Shkodër, Durrës, pikat më dha në Tiranë dhe në çdo cep të Shqipërisë. Sigurisht në çdo cep. Gjithashtu do doja të falenderoja të gjithë pjesëmarrësit e shorteut. Do doja sonde shumë suksese edhe ne do jemi prezent dhe me plot shorte të tjera në vazhdim. Gjatë vitit. Faleminderit Robert, atëherë ne jemi gati pa humbur kohë sepse jemi live edhe unë e di që po na ndiqni. Më kanë pyetur shumë veta. Do të luajmë biletën time, kap kuponin tim. Se ne kemi në dorë në fakt. Vajza filloni përzini, ju dhe ju lutem kapni sa më nga fundi. Atëherë do të luajmë së pari për 5 televizor, për 5 televizor do kemi 5 fituese, zgjedhim një. Okay. Një goxha kupon i gjatë, paska bërë goxha pazar. 120.000 lek paska arquar. Dhe shkon për Nazmi Qerej. Nazmi Qerej, fituesi parë nga Tirana. Nazmi Qerej nga Tirana, po. Okej, kjo është kuponi.
I përzihem goca, goca, juve vazhdimisht përzijeni. Sepse kemi 25. Sepse do thonë ata të Shkodrës ose të Florës, që pse s'na i kapët neve. Atëherë, ta kapun një? Po. Po kap një. Atëherë, fituesi i një televizori tjetër është Levent Palushi. Levent Palushi nga Tirana. Levent Palushi nga Tirana. Ecim vajta. Zgjedhim një tjetër fitues, një televizor pak më shpejt. Ne duhet kapim edhe nga fundi sepse janë shumë vërtet shumë. E zgjodhëm. Ja te kemi me fituesen ose fituesin Gerald. Gerald Nexha fiton një tjetër televizor. Gerald Nexha nga Durrësi. Nga Durrësi. Geraldi nga Durrësi. Ta gëzosh? Okej, okay, un po e zgjedh këtu një te nga cepi fare. Atëherë, fiton një tjetër televizor. Suela Dimloku. Suela Dimloku. Nga Shkodra. Shkodra. Dhe një nga Shkodra shkoj një televizor. Shkoj për Suela. Unë po e zgjedh këtë nga cepi tjetër ndërkohë, sepse duhet të shkojmë në çdo skaj të kubit. Okay. Ja, ku jemi. Me Valbona Shkëmbi. Valbona Shkëmbi. Nga Durrësi, nga Durrësi. Valbona Shkëmbi nga Durrësi. Ta gëzosh Valbona sa po ke fituar televizorin? Po, mund t'i përzihem më shumë, duhet t'i përzihem më shumë, më shumë nga fundi. Sa televizorin u vënë? Ndihmojmë dhe neve. A, është përshkruja, kam fal. Ishte nga përshkruja Valbona? Nga përshkruja. Fiton një tjetër televizor Mirgjin Kula. Mirgjin Kula, i cili vjen nga Tirana. Nga Tirana. Atëre, ky, a, ky ishte një iPhone. Atëre, ju kërkojnë ndjes. Ky Mirgjini fitoj një iPhone 7-a. Ja, edhe kemi galuar edhe në ekran. Tek 5 iPhone 7, do luajmë dhe për një iPhone 7 tjetër. Ta zjedhësh një ami. Po. Ja, të kemi, ja, të kemi Mira Doku. Mira Doku nga? Me Gojë Pazar, Mira Doku nga Tirana. Ja, nga Tirana. Si është puna? Shkon blen 50.000 lekë gjëra dhe fiton edhe një iPhone, por mund fitoj edhe një makinë. Fiton një iPhone 7-a. Adelina Dërma, diçka e tillë. Adelina Dërma. Dema. Ose Dema. Por që do verifikohen të gjitha më vonë edhe besoj. Sigurisht Adelina nga Dema nga Fieri. Fieri! Ishte rënë një bilet poshtë sepse asnjëri Adelina Dema nga Fieri. Mundësia për kjo është e treta. Kemi edhe dy iPhone. Ecim? Po, dy iPhone të tjerë. Shtata. Ecim për një iPhone. Selami? Seladin. Seladin Zykaj. Zykaj. Duhet jetë doktor pa tjetër me këtë shkrim. Seladin Zykaj. Në Vlorë. Në Vlorë. Kjo durat, kjo e fond shko në Vlorë. Doktor Seladini. Da gëzosh. Edhe një tjetër iPhone. Edhe një tjetër iPhone. Go, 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 go. Kujtës se mos i idhni, mos i idhni, mos i idhni. Dhe kjo iPhone i shkon Ornella Oneda, Oneda Dani. Gjuar, ta gëzosh e dashur. Shkodra, Oneda Dani, Shkodra. Ka Shkodra. Tani, mbaruan iPhone-ët, kemi tre udhëtime turistike. Bëuni gati tre udhëtime turistike. Tre udhëtime turistike duhet të jemi besoj në një vend malor. Ndoshta. Me borë, ndoshta. Bo, ndoshta është në Rio de Janeiro. Ja te kemi me Julia Raja. Julia Raja, sa po ka fituar një udhëtim turistik? Julia Raja. Nga? Nga Durrësi. Durrësi. Bëuni gati dashur.
përzini, goca, po më thon vazhdimisht përzini. Ishte fushkruja. Ah, okay. Më falni, ajo ishte nga fushkruja. Atere, Gjulia, që sa po fitoj uhtimin turistik, ishte nga fushkruja. Dhe fiton një tjetër uhtim, Adriana Pine. Adriana Pine, nga Tirana. Dhe... Kemi dhe një uhtim tjetër turistik. Dhe uhtimi tretë. Po e marrë nga fundi fare, timi tretë shkonë për... Okej... Okay. Marie Osmanaj. Marie Osmanaj. Marie Osmanaj nga Vlora. Bëshqef, Marie në këto uhtim turistik ofruar nga Big Market. Tani kemi 10 çmime me nga një vit blerje në Big Market. Goca, vazhdoni, goca! Goca, okej. Okay. Fiton një vit blerje me nga 150.000 lek në muaj, çdo muaj. Sa të lumtura duhet jena në visat, shpis. Shkon Ervin Kalemasi. Ervin Kalemasi. Tirana. Ka Tirana. Ervin Kalemasi. Eci me një vit tjetër blerje dhurat nga Big Market për... Jo. Për Ermona Çakçiri. Çakçiri. Ermona Çakçiri nga Komuna e Parisit, Tiranë. Një vizitë palas nga Big Market. Vazhdojmë me një tjetër fitues për një vit blerje. Albi Çela ose Lalbi Çela. Se ka shkuar qartë, Albi Çela ose Lalbi Çela, nga Durrësi. Jo, nga Fushkruja! Okej, verifikojmë dhe Albin, eci me një tjetër... Letoni Durrës ati, pëndaj. Fituese ose fitues... Ta kanë gjelë, e? Magni nga cepi. Shka që plotë sa... Një vit blerje, çdo muaj. Ja, të kemi me... Eglantin... Limon Lari... Eglantin diçka me Lari. Diçka e tillë, por që do verifikohen sigurisht nga Tirana. Nga Tirana. Eglantin e fiton gjithashtu një vit vlerë fala për pasur një vit të bollshëm në tryezën e ti dhe jo vetëm në tryezë. Forca, goca, forca, më shpejt. Dhe fiton një vit blerje falas në Big Market. Marius. Marius Zero. Zero. Marius Zero, ja. Nga Elbasani! Elbasan! Ecim me një tjetër. Aman se jemi dhe pak live. Tu ka bileta, kupona, me një dëndësi... Shpito! Të madhe, kështu që nga fundi vajza duhet i përgjeni akoma dhe më mirë. Jemi me Paula Hysi. Paula Hysi nga... Ose Paulo! E cili vjen nga Fieri! Një vitleri edhe për Paulo! Paulo Hysi! I gjashti ishte ky, kemi dhe 4! Edhe 4! Agron Lushka fitoi një vit blerje falas në Big Market nga Tirana. Edhe 3, edhe 3. Eci. Forca. Kemi edhe 2 makina me kilometraz zero që presin atje jashtë. A imagjinon, Ermal, se sa shumë njerëz janë duke ndjekur në këtë moment që i kanë hedhur biletat e tyre brenda. Dhe presin nga dora. Ja ku janë dhe 2 makinat që po presin me kilometrat 0 dhe ajo goca që po ngrin aty është kreta. Indrit Demniri fitoi një vit palas në Big Market nga Tirana.
Na lidhe njërë me atë gusën, na lidhe atë me ato makinat, shopim njërë që bëtë. Oh, ja, jo e shkreta. Janë me kilometra zero. Po që të bëjë, unë të mjaftët. Prodhime vitit, prodhime vitit 2016, të por me kilometra zero. Okej, është një... Oh, shiko, unë kam kapur një kupon, i cili, regjia duhet të afroj, ka një vlerë 24.000 lekë të vjetra, është këtu, e shikon, dhe këtë neve nuk duhet të shpallim fitues, sepse regulli është që është mbi 5.000 lekë, dhe ky mund të ketë qenë aksidentalisht, ose e ka fut aty që ta mundi sistemi, po sistemi e kapi, se unë jam sistemi. Arti takat, amur shitak! I doli okay. Dhe emri, me qëra lafin, Ermal, po, eci me tjetërën. Po, të ambidhemi dhe ato poshtë, lutëm. Dhe, po, kuponat vajza, ju lutëm poshtë, që mos e ome mund finansionit për të fituar. Okej, okay. Fiton, Arjan Ymerali. Ymerali, Arjan Ymerali, bëjt diçka për shkrimin të ndla. Nga Kashari, nga Tiranë. Ecim. Edhe sa kemi edhe një? Edhe një vit blerje falas në Big Market. Ka edhe një bilet tjetër. Po? Zgjidhe, Amarda. Go. Ja të kemi. Ja të kemi me Kujtim Neli. Kujtim Neli që ka bërë goxha pazar me sa duket nga Kamza në Tiranë. Fiton një vit blerje falas. Atere miq, kemi tani mundësin për të fituar dy makina me kilometrash zero që presin aty duke ngrirë, minus 7 më thonë tani nga regjia në këto momente. Dhe direkt mba saj do shkoj me kryetarën e bashkisë Tiranës, Erion Velia, që do na thot disa gjëra që si ka thënë të njerë. Ne do të zgjedhim biletën fituese. Për dy fatlumët. Do të marim telefon në qofë se personi që fiton, pra që unë për zgjedhë, nuk përgjigjet, e hum mundësin që të marri makinën. Ky është rregulli. Kështu që ju që keni bërë blerje në Big Market, rini prapë telefonit, që keni shkruar atje, sepse ne do t'ju marrim tani në telefon. Do zgjidhni të parën? S'ka problem, s'ka problem. Okej. Okay. Atëherë po marr unë makinën fituese. Ah! Oh, se jam kapi. Ja të bëj. Ja, dhe makina e parë që fiton. Që fitohet nga... Fiton makinën me kilometrat zero. Dashamir Doku! Mund ta kontrolloni pak? Jo, mund ta kontrollosh pak? Është nga fushkruja, po mund të kontrollosh këtë blerjen. Pak shpejt se jemi live. Se jemi pak live. A, ka ndodhur një gjë. Duhet ta prezantoj edhe me kamerat, nëse nuk është fitues. Atëherë, jemi live dhe këto gjëra ndodhin. Dashamir Doku, i cili ka bler këtë kuponin. Atëherë, lejoni ta fokusoj regjia. Dashamir Doku. Okej, okay, Dashamir Doku është ky. Dhe tani po kthej shifrën, të cilën ka shpenzuar Dashamir Doku. Shifra, mund të afrosh pak, lutem regjia. Shifra nuk e plotson vlerën 5.000 lekë të reja dhe Dashamiri e humb mundësinë. Për sa e humb ka humbur mundësinë? E ka humbur për 2.000 lekë të vjetra. Se Dashamir kontrollon. Atëherë do të luajmë për makinën e të mërshme. Dashami e dashi kështë ditë se përna shaneve. Por kjo është regulloria dhe nuk mund të syet. Atëherë, e kontrolova që tjetë shifra në regull. Fiton makinën që po pret aty duke ngrirë. Po të hapi telefonin. Po. Gentian Doda. Gentian Doda. Gentian Doda. Nga Tirana.
Atëre, mos e merrni në telefon Gentianin, se po e marrim neve. Call. Nga është Gentiani? Tiran. Tiran. Tirana. O, Gentian. Gentian. Ej, serëzish? Serëzish? Genti, mos ja bëj këtë vetes. Genti. Po e fik, ta provojmë edhe një herë. Pas ka numër të bukur. Forca Genti, hey, Genti, Genti. Genti, makina po pret, Genti. Alo. Alo, Genti. Alo. Alo, Genti. Alo. Genti, më dëgjon. Alo, po. Si kalove? Mirë, si jeni juve? Mirë. Ore, të kam parë, të kam parë që bleje ke Big Marketi. Po. Çfarë ke blerë ti këto ditë e fundit, se kishim një produkt i cili duhet verifikohet? Biskota plazmos, pampersa. Okay. Në rregull, shiko vlla. Jam motor, se jam nusja vllajt. M'fal. Po kush është Gentian Deda, t'lutem? Doda. Si? Gentian. Gentiani. Burri. Burri. Atëherë, po sikur ti shkosh burri tashi, kudo që të jetë. Edhe sikur ti jetë në dush. Edhe ai të dalë ashtu siç është me shkum, sepse keni fituar një makinë nga Big Market. Okej. Ka surprizë na kemi bërë Ermal, se di ku jemi? Jo ku jeni. Ndodhemi në pediatri me 3 fëmijë të smur. Vjen keq. Vjen keq, ju urojmë të shkuara dhe besoj se kjo makina do t'ju shëroj të gjithë. Faleminderit, edhe këto biskota që kemi bletë te Big Marketi ishin ushqim për 3 trinjakët. Ua, ti ke 3 trinjak! Po. Shiko, më premto. Më premtoj që do bëjmë një xhiro, unë, Ami, 3 trinjakët edhe ti me burrin, gjithë ke makina që sa po fituhet. Pa tjetër, okay. Gëzuar, gëzuar. Ta gëzoni. Ta gëzoni, gëzuar. Atëherë, zgjedhim dhe fituesin tjetër të makinës. Forca. Okay. Jepja. I përzihem mirë, do i përzihem çerekore përzirje. Atëherë nuk po e shpall emrin. Ja nuk e kam zgjedhur akoma, se po pres të përzihen mirë. Nuk ka asnjë bilet poshtë. Forca Amarda. Shpresojmë që jepja jemi në rregull. Jepja 1 me 4 fëmijë tash. Atëherë të kontrollojmë vlerën një herë, jemi në rregull. 5600 lekë. Yes. Të vjetra. Interesant, si mund t'i bijete një të reja, më fal? Si mund t'i binde një trinjak? Lindita Xhavara. Lindita Xhavara. Shojmë ato për një telefon. Sepse akoma nga Tirana. Shpejt e marrim Linditën telefon. Atëherë. Që ishte? Një makinë po pret aty. Big Market? Po, Big Market jemi! Lindita! Lindita atje! Nuk mund ta besoj dot! O Lindita! Gëzuar, gëzuar Ermal! Po gëzuar mi motër, po! Po ti pritë ta zemi ne i jërë! E pat, Lindita, gëzuar, ti fitove makinën nga Big Market!
Faleminderit, faleminderit, faleminderit dhe urime gëzuar. Lindita. Lindita, ti ku je tani në këto momente? Në shtëpinë e Komunal Parisit. Ashtu ë? Po mirë. Çfarë bleve me këtë pazarin që të bëri fituese? Sen të bëjtë në gjëra për vitin e ri, po ne tani jemi kaq emocionuar sa që nuk mund ta mendojmë dot. Shumë bukur ti. Gëzoshe dashur. Ti je martuar e fejuar? E martuar me ne tre fëmijëve. Tre fëmijë ti moj. O si ka mundësi? Hey, Lindita, ne të urojmë gëzuar edhe vazhdo të blesh në Big Market. Dhe të kesh akoma mundësi për të fituar gjatë vitit, do ketë shortet të tjera. Faleminderit. Gëzosh, ta gëzosh Lindita, gëzuar. Gëzuar Lindita, gëzuar. E mbyllim. Faleminderit. E mbyllim me Linditën. Atëherë ky ishte shorteu i Big Market. Fituan dhe makinat, të gjithë fituesit do të afishohen dhe në faqen e Facebookut të Big Market dhe në webin zyrtar, kështu që do keni mundësi ti shihni, por mund të shihni edhe ritransmetimin nesër. Atëherë unë dua të falenderoj të gjithë të ftuarit që ishin këtu sot për të verifikuar fituesit. Faleminderit dhe përfaqësuesit e ministrisë dhe noteren. Dhe faleminderit edhe ty. Po, patjetër. Kthehemi pas publicitetit me kryetaren e bashkisë. Mirupafshim nga Big Market. Mirupafshim.